Përveç mungesës së teksteve shkollore, filloristët e shqiptar në Maqedoni edhe këtë 22 nëntor nuk kanë mundësi që alfabetin e gjuhës shqipe ta mësojnë nga Betarja e Unifikuar, që tashmë gjen zbatim në Shqipëri, Kosovë dhe Luginë të Preshevës. Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri u zotua se kjo abetare do të vihet në përdorim në këtë vit shkollor 2022-23, por deri më sot thuaj se asnjë shkollë nuk e ka siguruar të njëjtën. Profesori Gjeladin Murati konsideron se nuk ka asnjë pengesë që abetarja unifikuar të përdoret në shkollat e shqipe të Maqedonisë, përveç fondit të ulet të orave për këtë lënd. Në gjuhën shqipe, në klasën e parë, sipas planit mësimor, ekzistojnë 5 orë mësimore. Kurse në Shqipëri, në klasën e parë, ka 9 orë mësimore në gjuhën shqipe. Dhe ky tekst me këtë e vështirëson punën e mësuesit, sepse me 5 orë mësim, mësuesi duhet së paku 3 orë deri në 4 orë të punojë me abetare. Atëherë nuk i mbetet aktivitete të tjera mësimore. Prandaj duhet një arsyetim, një shpjegim se si të përdoret kjo ose si të bëhet racionalizimi i abetares i përmbajtjeve mësimore. Gjuhëtari Mustafa Ibrahimi vlerëson se abetarja unifikuar duhet të jetë literaturë parësore për filloristët shqiptar të Maqedonisë dhe jo libër shtesë. Abetarja duhet të jetë si literaturë parësore, sepse ne e dim se fillimi i njohurive të gjuhës edhe të kulturës edhe të identitetit fillon me abetarën. Dhe kjo, si pas meje, duhet të instalohet si lëndë parësore, ndërsa si dytësore mund të jenë gazetat e ndryshme që undalen. Për shembull, për mua një rëndësi shumë të madhe kishte Fatosi dhe Gëzimi, të cilët mund të jenë si një literaturë shtesë, por abetarja duhet të jetë ajo që do të jetë unifikuar, do të jetë një më profesionale dhe me një metodologji moderne, bashkëkohore, cilët fëmijët duhet të punojnë në këtë drejtim. Lindita Rugova, dekane e Fakultetit të Filologjisë në Prishtinë, thotë se mësimdhënësit duhet të jenë të lirë në përzgjedhjen e teksteve mësimore. Gjithmonë kur ke një libër alternativ, ke mundësi të përdorësh tekste nga ky libër, nga libri tjetër, se jo gjithmonë ato që zgjidhen janë më të mirat. Kështu që nuk i them asgjë kundër abetarës, është shumë mirë që është bërë. Sa më shumë resurse, sa më shumë materiale që përdorin arsimtarët është mirë. Mirë që janë bërë të përbashkëta në aspektin e afrimit të aspektit kulturor, sepse gjuhësore kemi, një gjuhë kemi, po në aspektin kulturor dallohet jetesa në Tiranë nga jetesa në Shkup dhe jetesa në Prishtinë. Pavarësisht të shënimit të ditës së abetarës dhe pranisë të ministrave shqiptar të arsimit nga radhët e BDI-s, abetarja mbetet shumë larg vënjes në zbatim në shkollat tona. Marrëveshja mes Shqipërisë e Maqedonisë, firmosur prej 7 vitesh, nuk ka dhënë asnjë rezultat në këtë drejtim.